e shoh një ndezje të motorëve Alben. Në këtë ligjin po shoh si para shikim fillestar. Ligji i ri për zgjedhje në fakt është fantastik, posa që e ka humbur një shans e që do të ishte ulësit e rezervuara për mërgatën. Do të ishte besoj një prej veprimeve më të mençura të mundshme që do të mund të bëhej, nuk e kanë bërë për shkak se duhet krijohet një zonë e re zgjedhore, e kuptoj komplikimin teknik, por do duhet që me kohë të gjitha partitë të pajtoheshin dhe të bënim dhe ta bënim një zonë të veçantë zgjedhore për Evropën, një zonë të veçantë zgjedhore për Amerikën, dhe të krijonim ulëse të rezervuara për ta deputetet që vinë. Ka shembull në Ballkan. Meqë nuk e kemi bën. Ajo çka un e lus secilin qytetar kudo në Mërgat, kudo në Gjermani, në Zvicër, në kudo që jeton. Dini dhe votoni për partitë politike, por votojni kandidatët që vinë nga Mërgata, sepse vetëm këta, në cilin do subjekt politik, do ta përfaqësojnë më së miri dhe më drejt për drejt secilin kërkesë që ka secili mërgjimtar. Mos u merrni me figurat neva atje që ndoshta edhe unë ti mund të përfundojmë në listë zgjedhore, po mos na votoni mua edhe kushtrimin, po do të thonë. Jo, unë s'përfundoj pa merak. Pa merak, garantuar ekë. Asa nuk e kam ndërmend fidanin imi tu e përgatit për këtë fidan. Asaj s'vam më. Asaj ne jemi gazetar. Por çka dua të them është ju bëj ftesë edhe thirrje gjithë mërgjimtarëve kudo që janë, dini dhe votoni në zgjedhjet e shkurtit. Por votojeni në cilën do parti politike, në cilën do listë, votojeni kandidatët që vinë nga Mërgata, sepse vetëm këta njerëz, cilët e kanë përjetuar sikurse edhe ju, se cilin moment të integrimit dhe të ndërtimit të diçkaje në vendet ku ju jetoni, do din ta përfaqësojnë më së miri punën interesin tuaj edhe në kuvendin e Kosovës. Po, absolutisht, po, besoj na ndihmon edhe kamera që ta bëj lëvizjen brenda jashtë kur flasim. Sepse po transmetojmë në këtë pjesë fillestare dhe në këtë mbyllje të kësaj pjese fillestare, Arben, komunikimi do tjetë besoj i mirë edhe për biznesin, sepse ekziston shumë afarist të cilët e shohin Kosovën atraktive, natyrisht edhe shohin si një mundësi për ta plasuar produktin e tyre dhe anasjellthas. Kosova ta gjej Gjermaninë dhe ta gjej perëndimin qoftë nëpërmjet të kompanive lesuese, siç është njëra nga ato Serafimit, të cilin natyrisht ne kemi edhe klient, e kemi edhe një lloj partneriteti në biznes, po ta shohin televizionin e gazetarëve, kanalin 10, që është televizioni i vetëm i një natyre të tillë, të një pronësie të tillë, ta sheh si një pik atraktive dhe si një pik lehtësuese ku ta reklamojnë biznesin qoftë Prishtinë, qoftë Munich, Prishtinë, nuk e di, a isha i mirë në këtë drejtimin e pjesës së marketingut. Ajo që më kujtohet tash kështu krejt personali, kjo më kujtohet sa shumë patet qeshti edhe Fidani kur për 10-shin, pa ta thonë 10 milion shqiptarë gjithandej botës, dhe as Fidani zbesej që para 4 vitesh kemi mendu që kemi me qenë këtë dimensionin ku jemi duke u mundu që në praktik me të regu që 10-shin do tjetë media 10 milion shqiptarëve, pa ndë një konotacion etnik ose nacionalist në konotacionin ekonomik. Mirë që e përmende këtu me biznesin, fakt më shumë se sa bizneset e Mërgatës këtu, sepse unë definitivisht mendoj që ka arë koha që mos me i pa gjithmonë Mërgatën si ata që japin para në drejtimin tonë. Ajo që ka shumë e rëndësishme e që besoj që media jonë do t'i shërbejnë klientët tonë që janë në Kosovë dhe që kanë target gjithmonë audiencën prej Mërgatës, sepse kanë treg këtu dhe dëshirojnë dhe depërtojnë në tregun Gjerman, në tregun Evropian gjithandej. Besoj që do t'jemi platforma më pazëvendësueshme sa i përket kësaj, nëse flasim në aspektin ekonomik dhe në aspektin e ofertës marketingu që ofrojmë si media. Ne do të vazhdojmë që me profesionalizm të lartë dhe me përkushtim të madh të shërbejmë për secilin partner, për secilin klient dhe për secilin mundësi që na jepet për të treguar se sa e domosdoshëm është ky komunikimi vizual i marketingut. Absolutisht po. Le ta shfrytëzojmë këtë moment, Arben, natyrisht se ti bëjmë ftesë qytetarëve, gjithë atyre të Mërgatës, që ta gjej televizionin e gazetarëve kanalin 10. Në vazhdimsi, në këto programe, fillimisht që do t'i bëjmë në mënyrë sporadike, do t'a organizojmë një forum biznesi
të cilin do ta transmetojmë javën e ardhshme, një forum biznesi ku do të marrim pjesë shumë afarisë të ndryshëm. Do të jemi këtu për të transmetuar eventet veçanta, do të jemi të hapur që të jemi në krah të sektorit biznesit dhe jo vetëm pjesës akademike, sociale, shëndetësore, rastet e suksesit, por edhe të jemi një lloj adrese e ankesave të diasporës në atë çfarë ne shuhemi si televizion dhe si emisione të veçanta, në mënyrë që ta lehtësojmë këtë lloj